Zoti Bishi, nëse e ketë mundur, doja që të qëndroni edhe pak bashk, sipas asaj që konfirmoi Zoti Basha, por gjithashtu edhe për një perceptim të përgjithshëm, duket se veriu i Kosovës po kalon një periudhë të qetë në këto momente që flasim. Megjithse janë zhvilluar, le themi, peticione për hapjen rrugë të zgjedhjeve të reja, për shkarkimin e kryetarëve, heqjen e billboarderave atje, bllokimin e institucioneve paralele, ndani edhe ju këtë mendim, pra veriu i Kosovës është në një gjendje pozitive, qetësie në momentin që flasim? Po sigurisht, Kosova po kalon një fazë, apo dëgjoni po? Po, dëgjoj shumë mirë. Po, Kosova fatmirësisht, duke falë masave që ndërmarrë dhe tash, pra masave kushtetuese dhe ligjore, duke i largue ekstremistët pra nga sistemi që ata kanë manipulue qytetarët e rëndom dhe kanë, ata i kanë bajt presion në kërstimet vazhdueshme deri me linqime për jetën, sigurinë e tyre, por e pasurinë duke au djegur shtëpit, automjetet e këtë ato, dhe ata tash dijen të lirë në prezencën e pra të institucionin sektorit sigurisë, përgjithsisht edhe vendore edhe ndërkombëtare, së mos kvori që ka shtu prezencën në pjesën veriore, pra ka tre fishu në vërtit për shkak vetë pengimit të trafikimeve që ndodhin gjithandej nga kjo pjesë poroze e kufirit. Pra, mendoj që këto masa kanë sjellur një qetësim edhe të qytetarët sërbë në këto katër komunat veri, edhe presim tash pas zgjedhjeve që së shpejti do të mbahen, përveç pra legitimitetit që legalitetit që kanë pas katër qytetarë do fitojnë legitimitetin për arsye se ata do të jenë pra të votuar nga shumica e komunitetit, pra në këtë rast sërb, mirë po pa trosni të vazhdueshme sikur që kanë bërë më herët, këto po them pe apostrofoj, nga se në gjitha zgjedhjet e deritashme, Serbia ka pas implementim brenda duke po presion, duke e favorizuar vetëm listën serbska. Jo edhe parti tjera që them kanë qenë si opozitare në krahasim me bashkisë serbe, por ata i kanë eliminuar duke i kërcënuar njerëz që duhet vetëm të votojnë listën serbska, jo edhe për parti tjera që edhe fort mirë edhe në këto zgjedhjet e fundit ku katër kryetarët e komunave pat edhe kandidat edhe propozitë në kryetarit, por në ndërkohë ndodhi kërcënimi direkt ndaj për sigurinë e jip edhe për jetën e tyre, ata u tërhoqën momentin e fundit. Zoti Bishi, po, është më e fortë lista serbe apo le të themi më e dobësuar? Lista serbe është deri tash ka qenë direkt e mbështetur nga pushteti serb, edhe ata kanë pas influentim edhe me sistemin inteligent bijes në brendit Kosovës. Po tani? Por edhe mu pitë serb, po, tani më jo. Tani më jo. Përse? Tani, pra arsye se kemë kontrolin e plot të terenit, edhe nuk do të ketë më kërcënime, pra do të jenë zgjedhjet për herë të parë të lira edhe mundësia që edhe parti tjera, liderët e partive tjera politike edhe komunitetit sërb, po edhe të komuniteteve tjera që jetojnë të katër komunat të japin votën e vetë, po jo më në sikur që ishte më herët në nëntrosnin e pushtetit sërb edhe në marë listë sërbska. Zoti Bishi, falenderoj shumë.